O zâm! O zâm o! O, haide buyurun! Dil de te diyor, dil! Sadik? Çka e mirë t'ka prut e dyrët e mija, mërbur? Ti bova ki e di ma mirë, se onë pse jam këtu? Jo që besa zotit, Sadik, nuk di kur gjo. Ves një e di, se që aty ku shkel ka ma jote, pre të qizmen e milicit. Ku je ka prom në kësham? Shpitame, pse? Kujto mirë, kujto. S'kam s'ka më kujtu më rëburë. Në shpitame, jëmë konë me gru e me qikë. Ku e ki djallin? Në shëherë është të Sadik. Pse? Ju a zemë. A i djehu konë të nditën ka tunë. E pas kanë po hafije tua, po? Te din, se neve nuk në pështo kur gjë pe po e pe ditë. Po, Sadik, o konë. Vesh unë di që unë nista një përshku në shëherë. Do me thonë edhe ti, nuk je i sigurt a u shku në shëherë ajo. O, Sadik, qka janë më rëburë të në këtët vetë në që për më bënë? Qka ka bo vaki? A zem, ti bashk me djallë tonin e keni rej beqën prom të mullini. Qysh? Qka jetu folë o burë? Ti bile sa dik ti edin fort mirë që unë nuk jam pe aty në burrave që rejhi dikon më sheft edhe rejhi natën. E qëfar burri ko këti? Se kur të manzan ullën mu dikosh sa dik. Edhe në bjen qaf pahak. Unë e i dalë për bal edhe në pik ditës. Po, a din s'ka sa dik? Këshërë mërë se nashta kanë zonë argat, ku i dijet? Kush? Beqa? Pa beqa, gjema. Se kërkush nuk të repa hak pa i bodi qka. Kemi gjithë kësmet, kemi gjithë. Po edhe diqka. Qka të lidhë ty me Ramadanin e hajdarve? Që besa zotit bashkë kur gjo heq. Veqen anëzen i njajti dilë, kur gjo tjetër? Edhe dalaveret të përbashta po, o? O, Sadik, po e di mirë ku e ki fjallën. Po une, të mullini jam shku me moni sa kitë se m'ka vy. E qka ka pas beqa me Ramadanin, une nuk e di. Mirë, mirë. Krejtë të sene kanë mu morë vesh. Edhe diqka, ti këtu ditë mu së largohë për i shpije. Këtu m'ki, o, Sadik, këtu m'ki. Në tokë teme, në shpi teme. Se kur nuk e këna posa detë me ikë për shpije, babas babgjush. Edhe atëherë kur janë munu me pikë dëzorit me në njëke me në që në Turki, këtu këna nejtë. Po, këna hje kesh, po këtu këna nejtë. Po, do me të thonë edhe diska. Besën, une nuk e kom rejë se nuk më ka bo bashkur gjo. Veç, Sadik, boni erdhë puna me re. I liresht të rehojgjen mi aknu e talkinin. Ko gja fjallë të rona ti më razem. Veç po të kalëzaj, që edhe në durin e rone kam. Azem, unë jem ka menoj se gjema vete ka bokit. E pse gjema, abac? Qfar hesapi ka pos gjema me rej rogtarin e vetë? Pajt. Paj gjema i bën hesapet ko gja largu, aze. Sadiku dje u konë të ti. Sot vjen të unë. E më thot, ti e ke rej beqen. Pu, edhe? Qka ka me bo, hajt? Ne e dim që nuk e kemi bo këtë punë. Jemi të poq. Po menoj, që gjema e besa bashkë me Sadikun, e kanë bo këtë farpune
për mës më mashu djallin për i burgu. O, bat, nuk gudzën më regjima mi hongër fjallë të vita. Po, pse s'gudzën, o, vla? O, se i ka hongër përët, për që ta nuk gudzën? Qure i ka hongër? Po, ju më thët më ke re rëktarin, stash e djallin dhe qka kimi i bo? Bat, bëlli pa burë është ai. Veç edhe tutën e din hakaj, ko gjafërt. His nuk ma mërmenja që hing ty në punë, vaj. He, nashta, nashta, po gjemës nuk i do kanë kom sa të gjarpnit. Po veç edhe gjarpnit pilen, ka njëherë do farshejash në përzollës. E gjemës ko qef, as që ato mi u du. U bo mirë që u zatete më taje. Se të shpia ju të kështorë. Kur s'ma kesh marrë menja, që gjema jam sy njëherë kanaku tem. Po na në gjak nuk jemi o ta herë. Gjem, kofë se je nisë me ardhë me më thonë se ta kom re rëktarin, mos hajde heqë. Se jam i zoti me t'u la për veti edhe për azemin se na nuk kem gisht në këtë punë. E di o ta herë, e di që ti nuk e ke bon. Ama bëllëranëm ka ardhë. E, më rëgjim, e ku më provu në lëkur të em këtë punë. Se sa e ronë është, me ta në gjitë dikush një diçka që se ke bon, edhe mos me ditë as kush, as pe ku e ki këtë punë. Ja valo hera një shbalë. Ja. E me rëkit farmësimi se dëvyjnë edhe ty. E qka po do me thonë me këto ota herë? Po du me thonë gjemë se kërkush nuk është i paprek shumë. E as ti besa. Me doshë ti munësh me mnimu me gjithë kush më ka re rëktorin. Se ty duhen e të respektojnë kitonë. O, Gjim, e ki Sadikun për kësë punësh. E unë nuk merëna me kësë punësh. Se kretë kjo ka tonë më gjojnë për burë të mirë, që jetoj me njerës tam, edhe jetoj me punë të mirë. E mira ko të mirë në ta herë. Edhe unë e ty ta kom një mu, mas me ta dhe nuk djolin shumë. Bile me t'kallzu adin, edhe për që ta ja kom sy më orët e ti. Me e s'ta për t'alëshoj djolin. Pse, unë e di se ka pas me najtë edhe do ditë, qka ka ga bo kështu? Pa i mërshu se mërshu pe i burgu, pse mas me dollë ma heret? Tu rritë në rogjim. Po une nuk muj me t'ni munë këtë punë, se? Nuk munë është a nuk pëdën. O Gjim, une në këtë punë nuk di se. Bile, aj që e ka re beqen, veç në gjuna u hi me ta. Ta her, fëllë burë sa pare pëdën. E, më regjim, jem soti me matë me kanarë tanë. E Tahiri nuk rënon as për parë, as për interes. Se krejt kjo katonë edhe kjo rëthinë më gjojnë se qëfar burë jam edhe qëfar punë shtë mira baj. Edhe, në gogjim, parët lej për veti se dëgjinën. Po, besa bëva kjas nuk kanë me mujtë me të kry punë. Ani Tahirani, nuk prish në anë me ty për pak. E gjojën e vetë kërtë kësmet. Edhe një gjenë për du me të thonë. Se kur të gjojsh, fort ma mërmenja se para konve kom më të vrahë.